Unë më shumë ti e gjykoj, domethënë, Rozanën edhe Laertin, sepse kanë mundur të protestojnë, të kundërvështojnë, domethënë të bëjnë një gjest aty, ata kanë qenë si mos të ndodh asgjë, asgjë, kurse Greta, Gerta, po ka qenë shumë okay për mua, respekt shumë të madh për atë zonjën edhe Eglin, domethënë kanë domethënë kanë qenë menjëherë, kanë dhënë imazh të mirë dhe kanë arritur që Jozi ta ndalë, sepse unë sa e njoh Jozin, unë besoj që kish vazhdu dhe më tutje ta godas Gjestin, nuk e shoh që shpirt keq ka. Nuk e njoh ashtu, por e njoh si një djalë që është moment mund të ndodhë në afekt, mund ndodhë diçka prej atij, sepse ka pas raste edhe në mbrëmje sa kemi qenë, ka qenë gati për të acaruar me disa nga publiku aty që kemi pas, por ja Allah Zotit që s'ka ndodhur.